Përshëndetje nga Krusha, jem sot me 16 maj, 26 vjetorin, kur Serbia kriminale ka zhduk Ukshin Hotin, gjeniun e kombit shqiptar, teoreticentin e themelusit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i cili qysh viti 1991 haptas ka kërku Kosova me formu ushtrinë. Është ditë me shi, nga mbrëm s'ka pushu shiu. E tash do bëhen homazhe, ndërsa në ora 19 në mramje është manifestimi qendror. Ah, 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 ah. Sa herë jehojnë malet, zëri yt na thret, shi kur bie lugjeve, ti me neve flet. Kjo pritje ndër vite, në shpirt po na çmend, Po ku je o burri i fjalës? Jam arritëm. Shi pa ndërprej. Kjo është shtëpia muze ku ka jetu Baca Ukë. Andej ka përfundu edhe faza e dytë. Ku është edhe amfiteatri tash. Mirëmëngjes, a fnajtët apo shuët a? A u quta fjeta. A dhe në çfarë gjenerate je ti? Unë jo, 45. 45, dy vjet mas bacës Ukë, a? 43. Krejt këto fotografi i kam mbledh une sa kam mujt nëpër rrjete sociale, çfarë kam gjetë bacës Ukë, edhe e faleminderoj fotoetin, i cili i ka rrit dhe i ka shti në ramë. Këto janë teshat e tij. Këtu është Maqedoni pas lirimit të burgut të parë. Një familje shumë e respektuar, që baca Ukë në Amerikë i ka taku. Libri jam, ku është ai tjetri? Që i 96-ës. Kur... Dhe Kosovane kushe? Gjatë arrestimit të Ukshin Hotit shumë dorëshkrime që ka shkru me maqinë, krejt i ka marrë prokuroria e Serbijës. Prej atyre shkrimeve i mujt me nxjerr 10-15 libra. Paramendo çfarë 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 vlere kanë pas ato. Edhe i kanë zhduk ato dorëshkrime. Po i kemë edhe Granny Smith, bacën Femije, që që nda prej Ukshin Hotit. Ndjenjë e veçantë, vizita në shtëpinë e të madhit Ukshin Hoti, lavdi për jetë e mot, Selman Thaçi, Buroj, Skënderaj. Qyre, lloj, lloj, njerëz që kanë ardhur, domethënë, prej vendeve të ndryshëm. Ky nga Podujeva. Ky ndërkombëtar i huj, Nels Hendrik. Tash në banë homazhe. Këtu ka arrit edhe motra e Ukshin Hotit Mirveti. Së bashku me Mirvetin edhe Ministrja e Arsimit dhe e Drejtësisë, Albulena Haxhiu. Edhe Gani Krasniqi, Bacagon. Shpjegoja zonë atje se po. Ve ve veç ngritë zonin pak. Atëherë, Ukshin Hoti, tu gjendemi, tu gjendemi në dhomën e ndajës, në dhomën e ndajës, kryesisht Ukshin Hoti, këtu i ka prit, këtu i ka prit mysafir, veprat më të shtrajta, më voluminoze kombëtare që është filozofia politike e çështjes shqiptare, shkruar po këtu ka këtu, këtu ka qenë një divar, një nishe dhe me atë maqinën që e ka karakteristike atë zhurmën që ende e kom në përvesh, këtu është shkru, është shkru ajo vepër. Ukshini në 87-ën është ndërtu kjo shtëpi, në 87-ën është vendosur këtu në të ashtu quajtur Brzhinë. Po, ashtu quajtur Brzhinë. Ka lind, ka lind dhe është formu në trojet e moshme atje të gjyshit tonë Nazifit. Tash dhe Bacën Ismet, tu kemi kujtime shumë në Siri si fëmijë, ku marrë shpesh tu kam vizitu. Bacën Ismet gjithashtu ka qenë një koqir i mysafirëve të shumtë, përfshirë Bacën Gani atëherë, vitet e rezistencës aktive, të viteve 90, 80, 94 në atë kohë. Mrapa kemi një kostum që rastësisht e kemi gjetë. Të Axhës Ukshin, është një gjithë gjamperin, kostumi është në ditën kur është liru në 85-ën prej burgut, prej burgut parë në 81-ën. Ja, e ka quajtur këtë kostum, është globi i burgut Gjilanit, ha, me sa u majtë na. Po me këtë kostum tani merr pjesë në darsmën në Kërçovë, të cilën e thrasin një familje shqiptare amerikane atje që janë një lob shumë i fuqishëm në Chicago të Amerikës dhe kanë mbështet gjatë studimeve në Harvard të Axhën Ukshin. Është një pjesë e fotografive këtu të cilët e kemi ekspozu, një pjesë shumë të fotografive ne kanë marrë për shkak të simpatisë të madhe dhe Ukshin po s'na kanë kthy kurrë. Kështu që kemi bërë thirrje disa herë që më na kthy fotografi për një ekspozu këtu në shtëpinë muze, gjithashtu edhe pjesën tjetër të muzeut atje që është ndërtu. Ju kisha ftu me edhe përmes fotografive ju kisha shpjegu. Mo Albulena, por po drejtona kështu, po ti edhe ti je pjesë e kësaj familje të cilës i ka dhënë i ka dhënë Kosovës dhe çështjes shqiptare duke bazuar të Baca Ahmet. Kështu që ki fotografi në vendin tonë, po me figurat të ndryshme. Para. 26 vjetë, pikërisht në këtë kohë, në këtë kohë, sipas dëshmitarëve hapët hapët dera dera pavionit dhe i thonë Ukshin Hotit të bëhet gati se po lirohesh. Para 26 vjetë ka qenë dje, ka qenë ora 10:30. Ajo çka është, ajo çka është karakteristike se kish qenë pavioni i lirë, i lirë kish qenë Axha Ukshin në cimer apo në dhomë të burgut e ka pas Naim Krasniqin, Memçaj, Mehmet Memçaj, Gani Baliun e Mitrovicës, Skënder Gashin e Suharekës dhe një i Agron Ramanin e Prishtinës dhe një të vusht, të Vushtrrisë po kujtohet dhe, dhe, edhe tash i ka panika o baca çka do me bo, ku do me shku. Apo prej të kush tash kush kush u konë në burgun e Dubravës, ta kemi parasysh se është është një hapësirë shumë e madhe në hektar, po është e rrethuar me mure dhe nuk shihet, nuk shihet jashtë mureve. Në një moment, në një moment kush kush e ka njoftë atë karakteristikën e tij edhe thotë dhe çon gishtin lart dhe thotë unë do të shkoj në krushën time dhe pikë. Edhe gjithashtu kur kur është dalë pi ati pi pi atyne dyrve ajo është nisë për krushë, po krushë Fizikisht s'ka arrit kurrë, po psiqikisht, politikisht, kombëtarisht jeton mesin, mesin tonë. Është një evokim pak që e bëra të ngjarjeve. Kjo është e disata herë që ne rivijim këtu në shtëpi muze, me respekt të veçantë dhe në ditë të shënuara si kjo jo vetëm për të nderu kujtimin, gjithsesi për të nderu kujtimin për një nga figurat më komplekse e rëndësishme të historisë sonë, por edhe për ta rikujtuar si një udhërrëfyes edhe për gjeneratat e reja, sepse pa dyshim ne e kemi edhe në mendje edhe parasysh në punën tonë që e bëjmë, por është tejet e rëndësishme që në ditë si këto edhe në përgjithësi, në punën që e bëjmë, të vazhdojë të mbetet një udhërrëfyes si një figurë tepër komplekse, një veprimtari të çmuar edhe patriotike dhe intelektuale dhe filozofike për veprat e tij që i ka lënë të shkruara, por edhe për gjithë jetën e tij dhe mënyrën si e ka jetuar. Faleminderit që jemi bashkë të gjithë në në ditë si këto e jo vetëm në në këto ditë. Faleminderit ministresh, po shfrytëzoj rastin të prezantoj Hallën Mërvet që ne e quajmë heroinë, motra, motra jonë. Bislimin kemi, Bislimin Shala, është një bashkëpunëtor jo i ngushtë, por shumë i ngushtë i i Axhës Ukshin, në të cilin ju kanë besu dhe mirë besu botimi i veprave edhe tani nga ana jonë të librave të, të Ukshinit, besoj që në rastin e ditëlindjes ndoshta do të jemi gati. Bacën Femi e kemi këtu, heroi i heshtës, s'fol kurrë, nuk paraqitet kurrë, por ka qenë një shtyllë shumë rëndësishme. Axhës, Axhës Uku me bacën Ismet këtu dhe miq të tjerë. Gjithë që ta kemi qenë, na mungon edhe, edhe baca Zumë që na mungon këtë aspektin tonë, po faleminderit, kështu që për një vizitë të bërë këtu. Është një sekundë. Hajde, është një. Në momentet politike që po i kalon Kosova, besoj se është e udhës që ta, ta veçoj një mesazh shumë domethënës për situatën që po kalon. Ukshin Hoti. Në takimin e Tetova 2, në Maqedoni, po, ka për orë të tëra shqiptarë nga gjitha trojet, nuk kanë mujtë me lëshu një dokument për të cilin pajtohen të gjithë. Përçarja ka qenë shumë e madhe, domethënë, që e kemi zakonin e shqiptarët që s'merremi vesh momentet kruciale, domethënë, përçarja dhe s'merremi. Atëherë Ukshin Hoti çohet edhe thot një, një pyetje. Mirë thot. Po e dim se për çka nuk pajtohemi, e marrë vesh, për gjithçka s'pajtohemi. Hajde të shohim se për çfarë pajtohemi. Atëherë, po. po e shton këtë pyetje, atëherë vijnë konkluzionet. Pajtohemi për këtë, për këtë, për këtë. Edhe del dokumenti që e përfaqëson atë. Më duket kjo është shumë domethënëse edhe për kohën sot kur Jemi përça, domethënë, si, si mos më keq, duhet me, me gjetë një, një, një gjuhë, duhet me gjetë një, një modus, një, një pyet gjithë, se ku është ajo që na pajton dhe ku është interesi ynë kryesor. Ka, veç të tonë të Bashkëveprimtarët të gjithë, do që kanë ndje mungesën edhe sot mungesën e tina, Po në vetja ka qenë ai që e ka përjetuar ma shumë, kështu ka qenë shumë afër, shumë i ka kushtuar, po kujtoj. Vetëm kjo, që e tha Bislimi, vetëm kjo, ky mesazh që është aktual edhe sot, vetëm këtë, asgjë tjetër më të shtë unë kujtoj që ti ke patur forcë, ke gjetur forcë, por duhesh të jesh prapë me forcë për ta kujtuar edhe për të mos harruar kurrë. Nuk harrohet kurrë, po jam të rosë me Tani që këtë dorëzë, e ka shku këtë qyteti, këtë fshat ka shku me marrë pjesë me pa me pa Ukshin Hotin, atje sa po ka qenë i liru. Po, e di, e kom pa edhe më herë, më ka thënë, kush nuk kujtohet, kush më ka thënë që ka qenë, po. Që e kanë pritë bashkë. Po, vëllezër. Pra, Giti apo dhe dhe Ukshini e është dëshmor, baba im. Po, po, e di. Aty po plaku, halla Mërvet që kjo është poshtë. Që kjo është halla Mërvet, po. Afrimi është ky në Nalok, dhe Axha Ukshin. Është prej fotografia pa drejtësisë, është e familje. A po, a? E origjinalin s'e keni? Kemi, A e keni? E kemi, po kemi në publik. Me... Gjitha vetë është. Po, po dhe me shtu. Po. Këtu është Andini ku ka qenë një e, shkollë karates, edhe i shpërnda ato diploma, Axha ka qenë pjesëmarrës në konferencë, ka qenë bashkëfshatar tonë. Qenë paqrojës. 72. Po, ajo është emision paqrojës. Në Angol, po, Po, edhe këtu e pa një fotografi që Kur ka Po, qenë atje. kërkohesh, por ka qenë e kom pa, nuk që interesant. Shtis, Shto shtish, shigjet është po. Sa harkë të Po, harku, harku, harku. Harku është Qaj, dhe Dhe përzimin edhe me gisht. Është i ke me gisht, dhe përzike qaj, në vike dhe një, aaa, është me pimë. A e përzike ish, është e të Kam duke edhe në me pimë dhe pati. Po, që- që pjesa është nuk është renovu, është. Ajo është që është Kjo është në Nagos, Kjo ka në thënë. Akademi për Kujtim Muar për nëse një është është zatë videos fotografie.